Pushimet po nisin dal nga dal, e shumë prej nesh po mendojnë se ku t'i kalojnë ato. Ku të ndjejnë relaksin e ditëve të vështira që kemi e po kalojmë. Dikush do të zgjedh malin, dikush detin, por sot ne do t'ju japim një tjetër propozim, që mbase s'ju ka shkuar në mendje, por që jemi të sigurt që do të bini dakord me ne kur t'ju themi se është një destinacion vërtet fantastik. Mirë se erdhët edhe sot nëpër Shqipëri. Në fakt kam vendosur t'ju çoj në një vend fantastik, i cili nuk është shumë larg, sepse unë e di shumë mirë që ju po bëni zgjedhje tashmë për të kaluar pushimet tuaja, dhe shumë për ju zgjidhni o malin për të pushuar ose detin. Ndërsa unë sot do ju ofroj një gjë të mesme. Do jemi në Laguna. Vendi ynë është realisht shumë me fat, sepse ka laguna fantastike, të cilat janë shumë të njohura, siç është Laguna e Vain, po në rastin konkret jemi në Vain, sepse kështu lidhet, kështu quhet e gjitha. Do jemi bashkë në këtë lagunë për t'ju treguar se si funksionon, për t'ju treguar se çfarë mund të ofrojë kjo sezon, për të parë pak peshkatarët, për të folur me peshkatarët, sepse këtu peshkohet dhe janë ngjarje fantastike, me thënë të drejtë, por jo vetëm kaq, do ju tregojmë shumë gjëra interesante që ju ta bëni si zgjedhje, ta keni parasysh për të kaluar pushimet tuaja. Mund të kaloni edhe një fundjavë, sepse nuk është larg, nga kryeqyteti vjen shumë shpejt, Lezhë Laçi janë shumë afër, edhe nga Shkodra vjen shumë shpejt. Është një vend i cili të ofron shumë dhe nuk duhet lënë pas dore. Prandaj dhe që në vitin 1940 është një rezervat natyror i pari në Shqipëri. Mbajini mend këtë. Kështu që sot ju them me plot gojen, mirë se erdhët në lagunën e Vainit. Vaini mbase është një ndër destinacionet lagunore më magjepsëse që ne kemi. Dhe pse jo aq e famshme sa Patoku apo Karavastaja, por po aq e fisshme dhe bujare. Një ndër elementet kryesorë të kësaj lagune që e bën jashtëzakonisht një vend atraktiv, jo vetëm për shqiptarët, por edhe për të huajt, është pamja. Pamja është e mrekullueshme. Keni të vendosura sigurisht, institucionet janë kujdesur që të ketë vendosura kulla të tilla ku kam hyrë unë. Pavarësisht që vuaj nga lartësitë, po gjithsesi, duhet ta bëja këtë sakrificë për ju, për t'ju treguar që panorama që mund të shikoni nga këto kulla është një mrekulli e vërtet. Këtu, pa diskutim që bëhet edhe ajo që quhet bird watching, që mund të shikosh, jo tani, sigurisht në muaj të tjerë, mund të shikosh zogj të ndryshëm të cilët jetojnë dhe ka njerëz të apasionuar të cilët e bëjnë këtë me kënaqësi shumë të madhe. E kanë për detyrë të futen këtu në përshkurret e lagunës, të vinë me orë të tëra duke vëzhguar zogj të ndryshëm të cilët jetojnë jetën praktikisht në natyrën e egër. Kështu që kjo është një ndër gjërat që unë do ju rekomandoja fort të bënit nëse vini dhe zgjidhni këtë lagunë. Ta shikoni panoramën, të hypni në këtë kulla dhe të shikoni se çfarë na ka dhuruar natyra. Realisht është shumë mrekullueshme. Në korrikun e vitit 1940, ky territor lagunor, në perëndim të fshatit Ishull Lezhë, u shpall rezervat gjuetie. Në fakt, edhe sot kjo njihet si zona e parë e mbrojtur në Shqipëri. Emrin Vain, zona e ka marrë pas çlirimit, një emër i çuditshëm, por që nuk është as më pak e as më shumë se sa një shkurtim i një emërtimi ushtarak. Vrojtim Ajror, informacion ndërlidhje. Laguna ka vlera unikale në bregdetin e Adriatikut dhe përbën një pasuri të pamatshme, të lidhur ngushtë me jetën e banorëve të zonës. Kjo lagunë tashmë nuk përdoret dhe nuk i përket vetëm popullsisë vendore, por është një destinacion i pëlqyer turistik që pret çdo vit me mijëra turistë. Për të mbajtur balancat mes banorëve, turistëve, investimeve dhe për të mbrojtur gjallësat, ka një grup ekspertësh të cilët kujdesen për të. Kristiani është njëri prej tyre, një djalë i ri i cili flet me shumë pasion për lagunën dhe kujdeset që të mos i kaloj asnjë detaj për të na treguar se sa e bukur dhe e rëndësishme në ekosistemin ton është kjo lagunë.
Tani do bëjmë një intervistë në mes të lagunës me Kristian Beqirin, i cili është specialist ishte? Akukulturës, okej. Në këtë zonë, në fakt, jam i magjepsur. Më pëlqen shumë edhe besoj që të gjithë duhet fillojnë edhe ta vizitojnë. Megjithatë, unë dua të di, Kristian, faleminderit një herë që do flasësh për ne edhe për mikpritjen, por jam kurioz të di sa vite ke ti, sa kohë ke që je këtu, që merresh me këtë punë. Sa u bë? Unë kam filluar punë që nga korriku i 2018-s, pra në korrik 2020-s bëj totalisht 2 vite punë. Okej, çka ke mbaruar? Unë kam mbaruar akvakulturë dhe menaxhim peshkimi, biologji detare është quajtur tani më lehtë. Jo, a di çfarë bëj të pyetjen, sepse edhe kur erdhëm tek qendra juaj, pash të rinj, gjë e cila mua pëlqeu shumë, pash çuna, goca të reja, ti je 25-26 vjeç. 25. Të cilët kanë filluar ta duan këtë punë, kanë filluar të merren me këtë punë. Nuk e di, më thuaj pak ndryshimin tani. Midis kohës kur ka ardhur ti, ka pasur kaq të rinj sa ka tani? Ja, të them të drejtën, kur kam ardhur në 2018 në drejtoria jonë kishte relativisht persona në moshë të mësuar. Moshë madhore. Po, dhe unë isha i vetmi i ri. Në atë zyrë, mund të themi që isha dhe me fat, pasi arrita që të marrë shumë eksperiencë, informacione, dije nga ato, pasi eksperienca e punës bët vetën. Dhe pastaj ndër vite, brenda këtyre 2 viteve, stafi u plotësua me punonjës të ri. Dhe aktualisht jemi 5 punonjës të ri, cilat janë më të vegjël se 30 vjeç. Bravo, më pëlqen shumë. Ka një moratorium që nuk e lejon gjuetin. Momentalisht, po, ka... Çfarë shfrytëzohet? Momentalisht nuk ka më gjueti, por që ne shfrytëzojmë birdwatching, ditën e shikimit të zogjve, kur persona të apasionuar pas këtij sporti vinë gjatë gjithë vitit, jo vetëm në ditën e birdwatching, por gjatë gjithë vitit që të shohin shpend, t'i fotografojnë, bëjnë video, të bëjnë ecje, hiking, të bëjnë xhiro me biçikletë. Ka shumë që vinë të bëjnë peshkim sportiv. Të apasionuar pas peshkimit praktikisht. Po, kryesisht persona që janë të apasionuar pas natyrës, gjë së gjallë, që të shoh diçka ndryshe, larg qytetërimit, larg zhurmave, larg ndotjes. Tu ka sigurisht zogj, patjetër, qafka, ku di unë gjërat e tjera, tani mos bëj si ekspert, unë jam, kështu që gjithsesi i di më mirë Kristiani, po ka edhe sigurisht peshq, që këtu ka peshkatarë, të cilët ne do i takojmë pastaj për të treguar se si punojnë ata dhe çfarë kapin më së shumti, me që jemi këtu çfarë kapet më së shumti, çfarë peshqish ka. Atëherë peshkimi në këtë zonë është po aq i larg sa njerëzimi, pasi ne dim që njerëzimi ka vazhduar, ka evoluar gjithmonë me peshkimin. Dhe në këtë zonë historikisht është kapur peshk. Dhe peshqit kryesorë që janë kapur në këtë zonë është speciet e qefullit, pasi kryesisht janë 6 lloje species, por këtu mund gjejmë 2 ose 3. Kryesorja, një e cila është cumër, i thojmë në gjuhën popullore, vendase, e cila është mbi 60% e produktit peshkor që kapet është nga kjo specie. Pjesa tjetër është ngjala europiane, që është e përhapur gjerësisht në vendin tonë. Kemi edhe ca specie tjera që është koce, pak levrek. Më thuaj pak për punën e specieve të zogjve që mund të gjejmë. Sa lloje zogjve? Atëherë këtu janë rreth 196 lloje specie të ndryshme shpendësh. Kryesorët janë rosat. Kemi diku te 6-7 lloje rosash të ndryshme. Kemi flamingo,
kemi pelikan, të cilat flamingo momentalisht ndodhen në zonën e mërxhanit. Gjatë gjithë vitit kemi numëruar deri në 2000 individ, të cilët janë të përhershëm në zonën e mërxhanit, Laguna mërxhanit gjithur me shëngjinin. Po, në këtë zonë nuk është se janë shumë, nuk e frekuentojnë shumë këtë zonë, nuk e di pse arsyen, por që kanë gjetur janë përshtatur në zonën e mërxhanit. Se flamingot janë më të bukur faktikisht, janë më të bukur. Kemi pelikanin, pelikani kaçurrel, kohë më përpara pelikani kaçurrel ka qenë i pranishëm këtë zonë, pati një periudhë që nuk ishte i pranishëm, u largua çështje mendoj edhe e gjuetisë. Pastaj me ardhin e moratoriumit kemi parë individët e parë të pelikanit kaçurrel. Edhe vitin e kaluar, edhe si vjet kemi numëruar me rreth 20 individ të pelikanit kaçurrel në këtë zonë, të cilët kanë emigruar, por që do rikthehen përsëri. Të tregojmë diçka tjetër, të shohim diçka tjetër, që do të thotë të shkojmë te peshkatarët. Shiko, para peshkatarëve të shohim këtë rrugën e bukur një herë që është bërë, që realisht është shumë panoramike dhe më pëlqen shumë edhe do ju pëlqej shumë edhe atyre që janë duke na ndjekur. Pastaj të shkojmë te peshkatarët sepse këtu Kristiani e tha se çfarë mund të kapet, por ka edhe mënyra të veçanta të kapjes së këtyre produkteve, jo peshqve, ngjallave etj, plus flasim pak edhe me peshkatarët të shohim se çfarë kanë në fund të fundit, kështu që na ndiqni. Një ndër aktivitetet kryesore që ushtrohen në lagunën e Vainit është peshkimi. Prej vitesh peshkimi është i mirë organizuar në këtë zonë, edhe pse më parë është abuzuar. Fal moratoriumit tashmë fauna po kthehet në habitatin e vet, siç i takon. Mënyrat e peshkimit janë të ndryshme, por më tipika është dajlani. Me që po flisim pak më përpara edhe për punën e peshkimit, më duhet ju them që forma më komune, më tradicionale e peshkimit në këtë lagunë është dajlani. Shikojeni, është këtu, dajlani, që pas ka dhe një pulbardh sipër. Në fakt dajlani është, që ta dini, është sezonal, që do të thotë, si funksionon ai, ja u shpjegoj shpejt e shpejt. Praktikisht që nga 15 marsi deri në fund të korrikut hapet, edhe lejohet, sepse është shumë afër deti, lejohet peshku që të vijë dhe depozitoj vestë veta këtej. Pastaj, çfarë ndodh? Mbyllet dajlani, vjen rrjeta të peshku i cili zbret për të shkuar prap në det, ngec te këto rrjeta. Dhe ky është dajlani, filozofia më e thjeshtë e peshkimit që mund të ekzistojë. Por jo vetëm kaq. Ka edhe disa mënyra të tjera përveç peshkimit tradicional me grep, të cilat do t'i flasim tani me peshkatarët e zonës që do i vizitojmë në këtë urën. E bukur është, edhe pse është pak e frikshme, është realisht e bukur se lidhet mirë me natyrën, lidhet mirë me aventurën praktikisht, kështu që më ndiqni. Këtu mund të gjesh peshkatarë të cilët kanë vite që merren me këtë profesion. I tillë është edhe Zaimi, i cili ka 40 vjet peshkatar në zonën e Vainit. Kjo zonë ka shumë peshkatarë, edhe Zaim Bisha është njëri prej tyre. Mirë se gjetëm. Mirë se erdhë. Kënaqësi na tregosh pak për punën e peshkimit në këtë lagunë tani. Unë e thash pak, por flasim pak për mënyrat e peshkimit. Unë përmenda dajlanin, që është më i famshme. Cilat janë mënyrat e tjera të cilat ju përdorni për të peshkuar peshqit apo gjallësat e tjera që janë këtu? Mënyrat e tjera gjujmë edhe me rrjeta, me mrezha. Me mrezha? Me nica, me syze kuptohet, syze 20 që sipër. Okej. Edhe peshkim po thuaj ka vite si është në ramje. Ka rënë si? Ka rënë si peshkim. Për arsye se zgjuhet po kritere. Si u thash fillim, që mund të zgjidhni që të mos bëni plazh? Ja, mund ta bëni plazhin në Vain, sepse Vaini ka vijën e vet bregdetare dhe mund bëni një plazh fantastik, kërkoj ndjesë për zhurmat të bofrujnë erë, dallohet edhe nga dallgët. Mund ta përdorni pra për shefin tuaj një plazh të tillë
i cili është shumë i pëlqyer sidomos nga të huaj që duan të shohin pak atë wild, pjesën pak më të egër të plazheve shqiptare. Jo ata të cilët kanë plazhin tradicional në mendje, do të vinë këtu. Do të vinë ata të cilët do marrin me vete o një rulot, ose do marrin me vete një çadër, do ta ngulin këtu sepse ky është totalisht publik dhe nuk ka asnjë zonë të zënë. Madje edhe kjo ndërtesa e rënuar tashmë është bërë publike, le ta quajmë në këtë lloj forme, sepse shumë njerëz vinë e bëjnë foto apo e shohin për kënaqësinë e tyre vizitojnë, kështu që Laguna e Vainit të ofron lagunën, ushqimet, bukurinë fantastike, sigurisht guida interesante nga specialistë të mirë arsimuar e të mirë edukuar shqiptar dhe të rinj mbi të gjitha, dhe plazh. Më falë, çfarë doni më tepër nga një zonë? Çfarë doni më tepër nga një zonë e vetme fare në Shqipëri? Me sërjedhjes së drinit dhe matit, Vaini është një plazh totalisht i virgjër, me peizazh fantastik, me ujë të pasur, 3 kilometra vijë bregdetare që aktualisht shfrytëzohen shumë pak. E rrethuar nga lagunat Kune, Vain e Tale, ky bregdet ofron mundësinë për të eksploruar natyrën. E nëse keni dëshirë, për ju Vaini mund të jetë një destinacion krejt ndryshe nga që jeni mësuar. Ky plazh është i gjithë i publik dhe çdo kush mund të vendosë një çadër pa u shqetësuar për pronar. Por rrugat që të çon atje nuk ka qenë gjithmonë kështu. Shumë pak kohë më parë ka përfunduar shtrimi i saj, duke ndikuar direkt dhe menjëherë në rritjen dhe frekuentimin dhe padyshim edhe të ardhurat për bizneset dhe restoracionin në Som. Por zona është e pasur dhe ka pasuruar edhe shumë prej banorëve të saj. Ka disa biznese të cilat janë hapur, sigurisht janë biznese të ushqimit, të restoracionit, të cilat mbahen më së shumti tek pjesa e tradicionit. Kjo ka shtuar shumë edhe turizmin në këtë zonë, kështu që është një zonë e cila jo vetëm që mund të vizitohet për ta shijuar panoramën e jashtëzakonshme, për bërë watching apo për udhëtime nëpër lagunë etj etj, por edhe për të konsumuar produkte të cilat merren nga laguna, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Do ju tregoj diçka interesante në këtë moment, do takoj një zonjë e cila, me thënë të drejtën, është e para që ka nisur të bëj turizëm në këtë zonë. Dhe përveç se do na tregoj historinë e saj, sigurisht që ajo do gatuaj diçka të mirë për ne. Na ndiqni. Nëse e përmend Vain, është e pamundur të mos të kujtohet diella, zonja e cila ka qenë e para që vetëm me një sop druri në mes të pyllit filloi të mendonte për një të ardhme të ndritur të turizmit të zonës. Një ardhme që vonoi pak, por erdhi, e bukur si vet laguna. Shikoni se jo gjitha restorantet lejojnë që të futesh brenda edhe te kuzhina ku do shkojmë tani për takuar dhe noshin. E bukur kjo. E bukur shumë tradicionit, të bukura shumë xhubletat e zonës. Është atmosferë tjetër. Hajde futemi pak në kuzhinë. Tani. Kjo është kuzhina. E mirë organizuar. Kjo është noshi. Mirë se të gjetëm. Po, mirë se erdhë. Faleminderit shumë që na mikpritni ditën e sotme. Më duhet të them diçka që këtu gatuhet në këtë lloj forme siç e shikoni vetë. Edhe diella na e tha mënyrën bazike të gatimit të produkteve, të cilën merren totalisht nga zona. Dhe noshi kujdeset prej shumë vitesh për këtë punë. E sidomos për diellën. E sidomos për diellën. Noshi. Po e zmetasoj si më ikë. Po s'ke vaj, ke shumë të drejtë. Noshi, peshk, çfarë lloj peshku është ky që po gatuan tani? Levrek. Ky është peshku më i kërkuar? Këtë e pëlqen më shumë njerëzit? Edhe në gjallë, është shumë i kërkuar edhe gjallë. Që domos sezonin e vet nga muaj deri mezi i korrikut ashtu dhe karkaleci i zonës, do të thotë po, që është shumë i kërkuar. Po mirë, ka në ndryshim gatimi peshkut me ngjallën? Jo, të njëjtën procedurë një. E njëjta, nuk është e ka ndonjë procedurë tjetër. Procedurë, se vjen zvarri ju po i shihni vetë po marrë edhe njërin te gatuj. Po i shoh që je duke i bërë gati.
Shumë pastër. Shumë, aq shumë sa po mbot të heq këpucët. Realisht, nuk është faleminderit. Diella është kujdesur të ruajë çdo kujtim, duke krijuar një mini muze, i cili i sjell gjithmonë në mendje rrugtimin që ka bërë deri më sot, dhe padyshim e bën atë të ecë përpara krenare. 70 kilometra larg kryeqytetit, rreth një orë udhëtim me makinë, ju mjaftojnë për të shijuar një ditë ndryshe, për të vlerësuar atë që kemi dhe për të mësuar ta ruajmë atë. Po, rreth atyre viteve kam nis filmas demokracisë. E vështirë, shumë e vështirë. Në ato kushte që ishim ne, edhe jo shumë të informuar, dhe jo shumë të ditur, nuk ishim dal jashtë, nuk ishim pa nga vetë izolimi, nga vetë mosha që unë kam, që i përkas ati brezi. Do me thonë ishte shumë e vështirë. Megjithatë, unë brenda meje ka pas i diçat gjithë jetën. Unë letërsi kam kanë shumë e mirë, kam marruar gjimnazin, dhe kjo ndoshta, kjo pak pjesë që ka pas brenda më ka po që tim kjo këtu ku jam. Ose e kam dasht jashtë masët të bukurën. E kam dasht, e kam ndjerë, dhe me qëllon që kur vinë njerëzit dhe thonë, ua sa bukur, ua qa relaksit. Them, lavdi Zotit, se të pakt, shumë të pakt. Mund t'jenë dhe ata që kalojnë këtej, futen, jo tash që tash e kam për shumë bukur, po flasë për atë momentin kur ishte me ferra e kështu, dhe nuk ju bote përshtypje, nuk e shifshin. Edhe unë nga brenda njesha njësoj trishtimit, duhet mund se në qose mund të shprejmë. Po, jo, e drejt. Më njësha i fërkur nuk e doten, ose kur vitën një që mes të ferrave, ashtu që kisha prej unë ferrat e kisha fut tavolinën aty brenda, me 4 karrika. Mua më dukte shumë bukur, se një dhomë se bukur. Dhe diku i bote shumë për shtypje dhe thote, ua sa bukur. Atër, kjo me jepte shumë korajo. Ti e ke nisur, domethënë ke edhe një foto aty tek muzeu i kodit që ke krijuar, ti e ke nisur me një sop drur jashtë, domethënë kjo është absolutisht po si thon, po gjo ma shpirtit. Po si gjo, me soba e shtëpisë, enë të shtëpisë, dhe ajo ideja e veçantë e jemja. Asi gjë tjetër. Të ka ndihmuar Laguna për të ndërtuar, për të ecur përpara. Po, lokacioni dua të them, vendi, po patjetër që më ka ndihmuar. Pozicioni gjeografik, natyra, bukuria e zonës, normal që më ka ndihmuar. Për shembull, dhe kureshtja se kjo ishte zonë e ndaluar në ato vite dhe këtu vinin vetëm udhëheqja. Edhe vetë kurioziteti i njerëzve për ta ditë, po ajo qa po atje, sa atje kanë pashku këta. Kjo i ka bën njerëzit që, sidomos ato që i kishin njohit zonën, që të riktheheshin, që të më gjenin mua, që të gjenin një pjesë të asaj nostalgjie që ata mund ta kishin. Të ju jeni pak si përmarrje këtu, po që jeni, a di shumë pëlqeu mua ta them troç, që jeni në harmoni të jashtëzakonshme me natyrën, pra nuk e keni dëmtuar, nuk keni treguar babzitur. Absolutisht, unë kam kaq vite si, do me thënë, edhe zogjt në 97-ën, kur ishin si ishte 97-a dhe e famshme dhe ishte plot me ferra vendi dhe kishte mullizeza e kështu. Vishin në ato kaptera që punoshin këtu të lokacioni, e mi vritshin, zogjt, unë qasha. Kjo është territori jam,
Dhe zogjtë e mi, këto janë zogjtë e mi. Kujdesesh Unë për ato. edhe për ato kujdeseshem, edhe për gjarprit që vishin të burimi, sa ti ishte një burim, edhe vite aty çdo ditë, unë edhe ata i bosha kështu. Dhe me thonë, unë jam bashkjetuese me natyrën kaq vite, dhe e ndjej me gjithë shpirt, e ndjej si pjesë të jetës, si një bashkulltare në këtë jetë. Kështu që dua gjithçka, dhe për mua gjithçka merr frymë. Marrin frymë pemt, unë as edhe një pemë të vogël ku nuk e pres, vetëm nëse kujdesem për ta që t'i shtoj ushqim. Kjo zona këtu, çfarë të ofron për të ushqyer? Çfarë mund të hash? Zona këtu ofron gjithçka. Dhe me këtë infrastrukturë, dhe me këtë mjedis që është krijuar në lagunën e Vainit, në lagunën e Ishullit Lezhës më mirë, e gjithë restorantet e Ishullit Lezhës, nga kjo lagunë dhe nga ky vend marrin gjithçka, ton llojt e peshqeve. Kur është koha tani, lavdi Zotit që u ndërprej gjuetia dhe po monitorohet kaq mirë, sepse ky disiplinim dhe kjo rrugë bëjnë që dhe rruga tjetë një atraksion i padiskutueshëm në zonën e veriut, ndoshta edhe në Shqipëri, nga më i bukuri. Ngjalat më thonë që janë Peshk, ngjalla, ja ku është gryka, karkaleca toket, tani që është koha. gaforret. Gaforre me shumicë. Po, me kanë shumë e sinqertë, unë nuk i gatuaj. Janë çik bezdishme. Janë edhe të bezdishme dhe nuk janë në kulturën time të gatimit. Edhe nuk jam marrë fare me Nuk i ta. fut fare. Nuk jam marrë fare me ta. Më mirë, shumë mirë. Sepse jam preferoj që te restoranti jam të jenë gjëra të standardit, të jetë levreku i parë, të jetë karkaleci i parë, të jetë njala shumë e mirë, të jetë koca e parë dhe e dytë shumë e mirë, të jetë shojza, të jenë ato që të jenë peshqit më cilësore. Mirë, dua të di edhe diçka tjetër, të fundit fare. Pastaj do të hedhim pak një sy të muzeut. Rruga ka qenë një problem. Është rregulluar. Shumë problem. Një problematikë të cilën unë dua nga ti të ma thuash tani, nëse ka ndonjë problematika, po tani jeni okay. Tani mund të esi përpara. Unë tani jam në treg e barabartë me të gjithë. Deri tani unë nuk kam qenë e barabartë në treg. Unë kam punuar këto 12 vjet pa drita, pa energji elektrike. Kaq vite, mbi një gjysmë shekullit pa rrugë. Dhe ka qenë thjesht mbi jetesë. Unë, siç e thashë më parë, pikat e djersës, noshit e të diellës shkojnë deri te asfalti në kryet të lagunës. Ty të vinë shumë politikanë. Po thuaj se 100% të gjithë politikanët. Mirë? Unë e kam marrë për mirë dhe e kam vlerësuar. Jam djerë mirë. Njësoj. I- Si të gjithë tjerë. Jo, në shërbim janë edhe në ushqim janë klientë si të gjithë të tjerët. Por, gjithsesi për kujdesin e kam më të veçantë. Unë kam shumë të shqeti futem pak të shoh pak kuzhinën. Po patjetër. Sepse kuzhina është shumë e bukur, shumë e thjeshtë, shumë bazike, por të shohim pak edhe muzeun. Muzeun se diella ka vendosur të vendos aty pak memorien e gjithë asaj çfarë ajo ka ndërtuar praktikisht me thonjë në këtë vend.